Mirëmëngjesi të tonëve, i dashur publik, publiku ma i miri në botë. Të keni të tonë me dije, King Rasim, vlla juve, njeri juve, njeri familjes juve që e keni në zemër. Po foli për ata njerëz që me dojnë, me respektojnë, suportus anë e anë botës, ju falënderoj nga zemra. E i bëj publike me emër të Allahit, kom që ma dhëp Zoti ymrin, në tjetër javë do të jem në Minhen, 2 ditë ose një ditë. Edhe kënaqësia jem që do të shkoj në Minhen me vizitu shumë njerëzit mirë, shumë njerëzit me vlera shumë shumë të mëdha. Do të takona me shumë të njerëzit. Edhe kjo është e vërteta, por ata dhe po bëj publike që në tjetër javë të bash bo Zoti emën do të vinë në Minhen. Ju përqafoj të tonëve dhe ju rujt Zoti të tonëve. U vesha, po dal po hoka ftjell, po dal po shetit në pak. E falënderoj Zotin që jam shumë shumë mirë. Do t'i harrojmë shumë të këqija që i kemi, do t'i menojmë senet e mira, e me emër të Allahit, të keni me dije që në tjetër javë do të jem në Minhen. Po 2 ditë, 2 ditë të jem atje. Të pas bo Allahi emën. E për ata ju përqafoj të tonëve me këtë video. Kalofshit mirë. Me emër të Allahit, të pas bo Allahi emën. Do të shkojnë, do të dolëm pak, do të këshyrim jetën, do të kopëm njerëzit e mirë. I di të shkojnë afaka, ku është hajri. Kjo është e vërteta. So rrina me autobusa, ndoshta e bojna dikë që na vozit me kerr. Qa me bo tash? Po ja në unë. Po djem, mos më bëni pyetje pa lidhje, do të shli veç për qef. Do të takona me shumë njerëzit, do të thonë kush që vi dikon e takoj në Minhen ose në Frankfurt ose na bërë kushte që kam shumë ku du. Po është kënaqësia që shyqyr o Zot jam mirë, kam mundësi me shku me vizitu dikon, pse jo. Kemi shumë njerëz që na durojnë, na respektojnë, nuk o kurgjë me shku me taku, me pi një kafe, me nejt me dikon, me njerëz të mirë. A vëdën? Mos i merr tash ju semet tragjike, se s'jemi të shku na me rrej dikon, me myt dikon, me vra dikon, jo, s'jemi asë njerëz. Jemi njerëz të mirë, shkojna hona me njerëzit, pina, rrina, mënyrë më gjallnu, më shumë kam. Inshallah Allahi na mundson, si të menojsh mirë, të jap Zoti mirë. Menon keq, gjon keq. Ju dua shumë, një ditë të lumtur. Hajde. Po du me ble që to, po s'po di qysh po rrin. E për ata ju bëj thirrje dhe tonë më kallxu, a me ble a mos me ble. Seriozisht, shumë po pëlqen, po kom joknin shumë, s'po di qa me bo. Veç mos me donë qytet hiq. Edhe është numri jem. Kjo është e vërteta, s'po di qa me bo, më tregoni, ju lutëm. Këtë video bo në ekstra për të tonë juve. Më ma dhona me ble këtë javë, nga mos me ble, ju lutëm. Me emër të Allahit, do t'i loni këtë këqijat, do të më loni ju kop jetës. Ta këshën finta. Kjo është e vërteta, një su që të, me bismillah, në shumë, me menjet mirë në shumë. Inshallah Allah për në atë marë. Do t'i largojmë çdo një keq që kena, do t'i largojmë. Do t'i kopëm senet mire, falënderojmë Zotin që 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 jemi shnesh. Ka marrë fund gjithë se sen, të keni me dje. Bismillah. Mos më nënë diçka keq, do të shkojmë Minhen, veç për qef me dorë pak për shtujt, me taku me një njeri shumë shumë të mirë, me zemër të mirë, ka shumë shqiptarë që më suportojnë, më ndihmojnë, me i dhonë këshilla për sa bojë dhe në këshëm, edhe meritoj një shku me vizitu, një ka për qafe, më dhe më këthy për shpije. Kjo është e vërteta. Edhe më të Allahit do të shkojnë në Minhen. Biletën e nxirrë. Jo dini që makinë s'kam, po do të shkoj me kerr. Me tren, po të më thonë, makinë s'kam, kerr s'kam, me tren. Së gol. Bileta unë nxirrë, e me emër Zotin tjetër të premte, jo që to, në tjetër. Të kem në Minhen, deri në dilën sabah. Këshyre, këshyre, he, he. Kesh për keraj. Bleva të sene. Pres autobusin, s'ka makinë. Edhe jam shumë i gëzueshëm se pasha bobo po. Biletën e nxirra me shku në Minhen, me vizitu një njeri shumë të mirë, është kënaqësia jam që e takoj. Ka shumë njerëz të vlera shumë të mëdha, që i du shumë edhe i respektoj shumë. Edhe o kënaqësia jam që Allahu më mundson me shku atje. Kjo King Rasim, ju bëj thirrje të tonëve të keni me dije që baba të shkon në Minhen. Diku si konvenën, po veç shotime do të bëj, do t'i kthejna jetës, njerëzit mirë, njerëzit. që të dhonë vlerë, ta njerëz që më suportojnë, që më ndihmojnë. Jo njerëz që më ngjin poshtë, por njerëz që më çojnë përpjetë. Këta janë vëllazët e mi, këta janë shqiptarët e mi. O djem, runu njerit të keq, runi senet të këqija, për ata duhet njeri me ditë mirë që po bën. Unë do të lot keqe, do t'ju kopna njerëzit mirë. Ju përshëndeti nga zemra Rasim Baba, mbreti i TikTokut. I love you për të tonë. Se pa që, kjo është e vërtetë me sene, edhe tash po dolim jashtë, të presim tjetër shta se ban me autobusa me shta se bona, ko e naj. Që shtë është kur s'ki kjerr, s'ki makinë, pore s'ki, që ki me bo? Bleva me hongër hërq, me pi, edhe me emër zotin drejt në shpi. Eh. Amëlcina, buk, do sene që do mi ble dhe shpi. Kjo është e vërteta. Amër e tren. Amër e tren që ma kupe zemrën. Guten Appetit, mein Bruder. Lass dir schmecken. Halal, Bruder. Kjo është e vërteta. Që po shki në shtëpi. Me autobusa, me trena, me koena. E s'po po shkoj tjetër në ma mirë. Shiko.